si bën thirrje Partisë Socialiste dhe Opozitës të punoj për integrim në vendit dhe të mos e pengoj atë për qëllime individuale dhe personale. Zotja Gjinaso në një konferencë për shtyp deklaroi se qëndrimi i Parlamentit Evropian gjatë diskutimit mbi situatën politike në Shqipëri ka qenë i qartë dhe i prerë dhe që i sugjeron opozitës të bëhet pjesë e reformave integruese në cilat sipas tij qeveria tashmë është e angazhuar. Sipas tij është koha që opozita të marrë përsipër përgjegjësitë e saj dhe të bëhet pjesë e punës për 12 prioritetet e caktuar nga Bashkimi Evropian. Është momenti që opozita të dëgjoj thirrjet që vijnë nga Brukseli dhe Washingtoni, të reflektoj dhe të ndërmarr hapa konkret dhe konstruktiv për të ardhmen e vendit, për të ardhmen e të gjithë qytetarëve në Bashkimin Evropian. Është domosdoshmëri që opozita të marrë pjesë në procesin e adresimit të 12 prioriteteve, të angazhohet në mënyrë aktive për realizimin e zgjedhjeve të 8 majit, duke filluar me përmirësimin e kuadrit zgjedhor të tyre dhe ligjor të tyre, të ushtrojë të drejtën dhe detyrimin kushtetues të përfaqësimit të interesave të qytetarëve, duke u bërë pjesë e një procesi normal parlamentar për të realizuar të gjithë reformat e domosdoshme të cilat na kualifikojnë si vend kandidat. Edhe kryekomisioneri Stefan Fylli ka bërë thirrje klasës politike shqiptare të punojë mbi 12 prioritetet e caktuara për integrimin e vendit në